Jemi rikthyer në studio me mua është bashkuar profesor Gëzim Tushi, sociolog. Përshëndetje dhe mirëmëngjes profesor, shumë kënaqësi që u riktheve në 7:05. Do të flasim për shifrën e fundit që kishte bërë publike ditën e djeshme. OKB, ku popullsia e Shqipërisë ka rënë nga 3.2 në 2.6 milion banor. Në fakt flasim shumë për një kurje dhe për një largim masiv të shqiptarëve, ndonjëherë kanë ngelur thjesht në kuadrin e thashëthemeve, thjesht në kuadrin ndoshta të akuzave politike. Tashmë është një shifër zyrtare e pranuar edhe nga vetë OKB. Si e shikoni, çfarë po ndodh me popullsinë në Shqipëri që kemi këtë kurje, profesor? Dhe është shqetësuese në kundërshtrimin tuaj? Unë mendoj që e kam ndjekur me shumë vëmendje debatin që bëhet lidhur me këtë rrudhjen demografike dhe me këtë procesin e një lloj ikje braktisje të themi të vendit nga sidomos nga të rinjt, i cili përbën një fenomen që duhet parë në dy aspekte. Spari, ne nuk mund të gjykojmë nga pozita nacionaliste dhe të kërkojmë prapë që të jemi një kom, një popull i mbyllur në kufi ta nacional, pa të drejtën tonë për të larguar. Shoqëria po globalizohet, target e punës po mondializohen, kështu që edhe shqiptarët kanë të drejtën e tyre të lëvizin, duke kërkuar paran, suksesin, karrierën, të ardhmen e fëmijëve, komoditetin e tyre. Në fund të fundit, kjo është një drejtë umane, integralisht umane, garantuar, si thua, për qytetarët tanë. Problemi është një pjesë e atyre që largohen, nuk largohen me motive dhe unë besoj që ai që duhet diskutojmë është motive, pse ikin. Se ai që ikin për një jetë më të mirë, që ka një status caktuar, që shkon ndjek karrierën, etj, është krejt normale që të ndodhë kjo. Do të ishte kjo, për të ndalur pas edhe shkaqe, do ishte kjo në rregull derisa do të kishim një largim, le të themi në një përqindje të vogël, po kur kemi për masa do tilla të Shqipërisë, ku dhe biznesi ankohet që po mikën gjithë fushia punëtore, kjo ngelet një fenomen që ka nevojë për reflektim. Ky është problemi që duhet reflektojmë që nëse ai emigracioni i viteve 90 ishte një kategori tjetër, ai bibliku i viteve 90 ku ikin shqiptarët me anije, me gomone, me çfarë mundi, me voza, me fuqi, ishte një popull lundrus. Atëherë kishte arsye historike, ekonomike dhe politike që të justifikojë ai lloj emigracioni. Ky emigracion i vonuar i tanishëm, përveç motiveve të shëndosha që thash, her pas here bëhet edhe për faktin që në shoqërinë shqiptare, në realitetin tonë, nuk po realizojnë pritmënit që kanë pasur njerëzit për këtë periudhë të gjatë të tranzicionit, nga e cila kanë pritur që të kishte më shumë stabilitet politik, gjë që efektivisht nuk është, dhe në një farë mënyrë politika po i mërzit shumë njerëzit, kjo politika konfliktuale, nga njerë kotë më koti, një politikë që s'prodhon as ide, as rezultate, po më shumë një dikotomi, një përplasje për qëllime pushteti sesa për të bërë shtetin. E dyta, problemi i reformave ekonomike, i reformave të drejtësisë, në një farë mënyrë ne duhet ta kuptojmë që kjo situatë është rezultati nga dalësimit të reformave. Reformat duhet akselerohen, duhet përshpejtohen, qoftë ato të karakterit ekonomik që kanë të bëjnë me zgjerimin e tregut të punës, sepse në fundit një pjesë e këtyre njerëzve të themi të vërtetën, po ikin edhe për shkaqe ekonomike. Megjithqë duhet ta pranojmë që nëse do të bëjmë një prerje, një diagnostikim të diferencuar stresave të shoqërisë që ikin, kohët e fundit kanë filluar të ikin dhe një pjesë elitare, shoqërisë, një pjesë profesioniste. Ka një stabiliteti dhe ekonomik në Shqipëri. Sigurisht që kanë dhe kushte ekonomike. Pra kjo do të thotë që shqiptarët janë europianë dhe tani më edhe ata që kanë kushte ekonomike nuk e shikojnë jetën vetëm nga ana sasiore, nga plotësimi i kushteve materiale, por përkundrazi shikojnë nga pikpamja cilësore. Dhe në këtë pikpamje unë them që shoqëria shqiptare është përballë një momenti ka nevojë të reflektojë nga pikpamja cilësore, për të cilën ndryshime cilësore në arsim, i cili ka problemet e veta, universitetet me gjithë reformat që po bëjnë, her pas here janë larg tregut të punës dhe më shumë duket sikur prodhojnë diploma që nuk vlejnë, jepen diploma që nuk vlejnë, po që nuk janë adekuate me tregun e punës. Ka nevojë që reformat e kurikulave universitare dhe orientimeve në universitet duhet jenë të përputhshme me tregun e punës. Një, e dyta, reformat në shëndetësi, reformat e tjera në ekonomi, në privatizim, e tjera. Të gjitha këto ka nevojë që të japë në mënyrë që të demotivohet kjo tendencë të ikurit nga Shqipëria. Ka dhe një lloj mode, ç'është e vërteta duhet ta shikojmë edhe nga një pikpamje një lloj mode. Unë e vëre her pas here edhe me miqtë e mi, thonë, iku ky, ka ikur dhe Gëzimi, po iku dhe ky tjetri, po pse duhet ikur. Unë mendoj që është e vërtet që ky neurotizmi social, ky dëshpërimi i përgjithshëm i shoqërisë tonë ka arsye objektive dhe është i vërtet, po kam përshtypjen që se çka dhe një tendencë për ta nxjerrë më shumë se ç'është realiteti, për të thënë që ky vend është i pajetueshëm dhe ky slogani i shëmtuar, i turpshëm,
që ky vend në këtë vend nuk jetohet, ky vend është i pajetueshëm. Mua më duket që nuk e ndihmon. Është tamam si të japësh një ilaç që është më keq nga sëmundja dhe në vend që ta rregullojmë këtë realitetin ton, i cili ka probleme, kanë mundësi ta rregullojnë, kanë instrumenta qytetare për ta ndryshuar, për ta rregulluar, apo në pamundësi për të gjetur një instrument për ta rregulluar gjejnë formën tjetër. Unë them që qytetarët së pari duhet ta kërkojnë problemin tek vetja, sepse pa përjashtuar përgjegjësinë që ka politika, që ka shteti, po në fundit ekonomia e sotshme, shoqëria e sotshme është shoqëri liberale që ka prirje individualiste dhe në një farë mënyrë fatet e njerëzve janë individuale. Domethënë, në qoftë se do vazhdojmë të themi çfarë bëjnë ata, po shteti çfarë po bën, të cilët duhet bëjnë, dhe duhet bëjnë shumë, ç'është e vërteta. Dhe politika dhe shteti kanë përgjegjësi për këtë situatë që është në shoqërinë shqiptare. Po në fundit fatet janë individuale dhe unë ju garantoj që edhe në këtë situatë pak kaotike dhe në këtë situatë ku reformat nuk ecin me shpejtësinë e duhur, edhe për shkak se vetë rajoni ballkanik është i shpejtësisë së dytë, duhet ta pranojmë. Europa është me dy shpejtësi. Një shpejtësi janë vendet e Bashkimit Evropian që ecin me ritme të shpejta, treni i tyre është aerodinamik, kurse në një farë mënyrë lokomotiva e vendeve ballkanike akoma është me kështu me staccato, ecën ngecën, shtyhet edhe kështu. Dhe ne duhet ta pranojmë që është një fatalitet na garant jemi këtu, por megjithatë, unë ju garantoj që edhe në këtë shoqëri shqiptare ku jetojmë sot, ka njerëz të orientuar sakt, ka njerëz që kanë projekte personale të qarta, që punojnë, që kanë familje në rregull, që fëmijët ju mësojnë, që vetë janë të ingranuar në tregun e punës. Pra në një farë mënyrë kanë përshtypjen që se ky dëshpërimi, ky neurotizmi shoqërohet pastaj me një lloj vaniteti, me një lloj apatie individuale, duke thënë ama këtu s'bëhet gjë, këtu s'pash. Kush është bën këtë gjë? Kush ndryshon këtë lloj energjie, këtë lloj klime që është? Kush mund ta bëjë? Po. Në këtë situatë. Këtu ka një ekuacion të dy anshëm. Dhe unë mendoj që problemin ne duhet ta shikojmë me objektivitet. Që do të thotë dy anët janë institucionet, janë ato që janë përtej individit, pra jashtë individit, ku janë politika, shteti, ekonomia, financat, mjekësia, arsimi, të cilat ka nevojë brenda tyre të gjenerojnë pozitivitet, ritme, energji, ndryshime, përshtatje me kohën, dinamizëm më të shpejt, në mënyrë që të hapet hapësira e njerëzve për të kuptuar që diçka po lëviz. Dhe ka mundësi që ne të penetrojmë në këto ndryshime që po ndodhin në jetën politike, sociale dhe ekonomike. Ata që drejtojnë sot Shqipërinë, të dy krahët, natyrisht, edhe pozita dhe opozita, sepse ne kemi vëre gjithmonë në media që i drejtojmë vetëm qeverisë, po edhe opozita ka përgjegjësitë e veta në këtë rast. Se ka merr pjesë në qeverisjen e vendit, nuk merr pjesë në qeveri opozita, po është përgjegjëse për qeverisjen e vendit. Pra nëse këto do të kenë një unitet, një konsensus kombëtar për të ndalur seriozisht për të bërë ato reforma që i duhen vendit, dhe jo për të bërë një duel të kotë, pa me një vulkan zjarri duke sharë njëri tjetrin që nuk ke produkt. Pra kjo është e para. E dyta, kam përshtypjen që ne kemi nevojë të ndihmojmë njerëzit që të karikojnë bateritë e tyre të energjive. Dhe unë vjen shumë keq që shqiptarët që kanë një lloj dinamizmi të brendshëm genetik, janë shumë punëtorë, janë shumë të dashuruar pas punës, bëjnë vetmohus, kanë abnegacionin për fëmijët, askush si shqiptar, me thënë të vërtetën, askush si shqiptar. Dhe unë mendoj që këto cilësi që po t'i bashkojmë këto dy, pra këtë ekuacion me këto dy anë, nga njëra anë këto institucionet jashtë individuale, mbi individuale, pra që nuk varen nga unë as nga ju, po varen nga gjithë ne, dhe bashkë me energjitë individuale të njeriut, i cili duhet jetë më i qartë në atë që do synoj dhe do kërkoj, unë them që ne mund të ndryshojmë dhe do ndryshojmë, dhe është e sigurt që do ndryshojmë. Shikoni, unë nuk jam dakord hiç fare me këtë situatë që sjell një dëshpërim masiv, se jashtë kamera dhe bashkë biseduam, pak më ndryshe, do më të mërzitur jemi dhe ne, që mos të gënjejmë, mos të bëjmë hipokritik. Nuk kemi shumë lutur, pa diskutim. Ne nuk mund të krahasojmë as me ato. Nuk jemi imunë ndaj gjithë situatës ose ndaj gjithë gjërave. As mund të krahasojmë me ato vende që zoom bashkë në gojë që i kemi vizituar edhe ti dhe unë dhe që folëm për çfarë kanë ato. Mirë, megjithatë, ne duhet jemi të ndërgjegjshëm për fatin ton historik, po çështja është çfarë duhet të bëjmë. Dhe unë mendoj që ne kemi nevojë për një lëvizje cilësore totale në të gjitha fushat, në të gjitha drejtimet. Dhe këtë mund ta bëjmë të gjithë së bashku. Mua, profesor, pasi u ktheva nga Danimarka vitin e kaluar, një muaj më zgjati depresioni për të përshtatur edhe një herë për... Sigurisht. Ato janë vendet e luksit, ato janë vende jashtë planetit, si thua, qoftë Suedia, qoftë Danimarka. Mund të shfrytëzohet pozitivisht ky largimi që ka ndodhur deri tani, sepse mbaj mend që në periudha të caktuara kohore ka pasur iniciativa edhe të klasës politike, edhe të shoqërisë, ku bënin thirrje që
truri të rikthehej, pra ata të cilët kishin shkuar ndoshta ishin arsimuar jo në kushtet që jemi tani, të riktheshin dhe eksperiencën e tyre ta sillnin në Shqipëri. Nëse diçka lëviz brenda dhe njerëzit e kuptojnë që diçka është duke ndryshuar, mund të na shërbej kjo edhe pozitivisht, sepse njerëzit sigurisht kur marrin një eksperiencë në një vend tjetër europian apo qoftë edhe në Amerikë, se kam përfunduar ditën e dieshme dhe aplikimet për llotarin amerikane. Pa diskutim, mua vjen mirë që në një pjesë e atyre që kanë emigruar kanë siguruar status në shoqëritë e tyre, në shoqëritë anglosaksone, amerikane apo europiane, dhe janë integruar, si thua, në tregun e punës të suksesshëm. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, kjo flet për vitalitetin që kemi ne. Ndërkaq, ne kemi nevojë këtu që të përmirësojmë disa gjëra që janë të domosdoshme. Një pjesë e njerëzve po ikin për pagesat, dhe ne duhet ta pranojmë që sistemi i pagave në shoqërinë shqiptare është akoma sistemi i ulët, është i ulët. Edhe nuk është motivues. Pra në një farë mënyrë një pjesë e njerëzve ikin për këtë arsye. Tani që ne të presim që të na rikthehen mjekët që na kanë ikur, inxhinierat, këta të IT-s, profesionet të tjera, duhet të bëjmë diçka këtu që ata të kenë motive atraktive. Shikoni, nuk është më ai patriotizmi nacionalist i kohëve të mykura, që do me thonë unë duhet vetes se do t'i shërbeja dheut, këto janë slogane, këto janë dëmla, kanikur këto. Njeriu në radhë parë ka interesat e tij personale që janë mbi gjithçka. Ky është njeriu i kohës moderne, që mendon s'pari për interesat e veta dhe duke i shërbyer vetes mirë, duke qenë i suksesshëm mirë, i shërben dhe dheut. Çfarë më shqetëson mua për ata që kanë ikur andej? Mua më shqetëson një gjë që një pjesë e njerëzve e intelektualëve që po ikin, po ndryshojnë status. Po të ikish nga inxhinier këtu elektronik, e të shkosh lash pjata andej, të ikish nga mësuese këtu dhe të bësh babysitter nga tjetër, të ikish kujtun nga një profesion tjetër. Ky rënim i statusit duhet të jetë shqetësues për njeriu, se nëse unë iki nga bankier këtu dhe shkoj në bankën e Romës, nga inxhinier i IT-s këtu dhe shkoj inxhinier i IT-s kujtun në telekomin e Amerikës apo diku ku mund të shkosh, kjo edhe ka kuptim. Prandaj them që ne kemi nevojë që të ndryshojmë disa gjëra në mënyrë ta bëjmë më atraktiv të rikthimit. Një apel edhe më i madh për klasën politike, sepse nëse njerëzit ikin duke rrezikuar shumë nga statusi i tyre, do të thotë që ka gjëra të tjera të cilat fitojnë dhe janë shumë të rëndësishme. Ai është një tregues sintetik që flet për shumë gjëra. Fakti i tij bën një vetmohim të tillë, lë statusin tënd që je dikushi këtu në shoqërinë shqiptare. Je mësues, je inxhinier, je kujtun çfarë, dhe shkon atje je askushi, hyn në botën e askushve në masën gri të njerëzve, duke i lënë këtë status që e ke siguruar me djersh me punë. Kjo flet natyrisht edhe për efekte që kanë të bëjnë me politikat ekonomike dhe me politikat në përgjithësi të vendit tonë, po që natyrisht flet edhe për një lloj minimalizimi të njeriu që të thotë të iki, vetëm të iki. Dhe kjo ideja e të ikurit në formën e braktisjes natyrisht është e dëmshme. Dhe kjo përveç të tjera po çon në atë fenomenin e plakjes së popullsisë. Plakjes. Ne kemi pasur element kryesor, një nga pikat më të forta që ka pasur Shqipëria disa vite më parë ka qenë popullsia e re, popullsia vitale. Tashmë flasim gjithmonë më shumë për një plakje të popullsisë. Largimet ndikojnë, rënja e numrit të lindjeve ndikojnë. Jo, ndikojnë shumë gjëra. E para një që ka ndryshuar struktura e familjes shqiptare, nga ajo familja numeroze e dikushme që kishte ideal të saj lindjen e fëmijëve, dhe sa më shumë fëmijë të lindë aq më e lumtur ishte familja shqiptare tradicionale. Edhe të lumtur kanë qenë, profesor, nuk është se s'kanë qenë të lumtur. Tani kanë qenë të lumtur brenda konceptit të tyre. Domethënë, imagjino në vitet 90 kemi pasur në vitet 60-70 kemi pasur 5.2 fëmijë për grua. Dhe tani kemi arritur te 1.4, domethënë nuk arrim as në prodhimin ton. Pra, ndryshimi tek familja të çiftet e reja sot nuk është prioritare, besoj, bërja e fëmijëve. Duket e çuditshme nëse një çift ka 3 fëmijë për shembull. Bile dhe fëmijën e bën pasi ka rregulluar statusin e vet, pasi ka rregulluar karrierën, të ardhurat financiare, kushtet e jetës, sepse nuk është të bësh fëmijë kështu, bëj fëmijë për t'i lënë në rrugë, po do bësh fëmijë për t'i edukuar. Kjo është një arsye. E dyta ka shtuar numri i divorceve, që edhe ky ka ndikim në këtë. E treta ka filluar një mod e njerëzve të vetë mjaftueshëm, sidomos tek femrat në Shqipëri, të cilat po e kalojnë dhe moshën 35 vjeç dhe pas 35 vjeç thonë nuk më duhet fare kjo gjëja, më mirë po shikoj jetën time dhe s'po hyj andrrallave. E katërta është çështja që martesa në shoqërinë shqiptare është bërë problematike dhe të rinj po i largojnë shumë martesës, do mos për shkak konflikteve, të xhelozisë, të dhunës.
Imaginoni, vazhdoni të jetë një familje ballkanike dhe femrat e sot me shqiptare kanë dalë nga biologjia e tyre, nuk e pranojnë më të hynë me një burg të dhunshëm. E për çfarë i duhet të martesë që lë lirinë e saj, apo jo, dhe hynë në një burg dhe i vjen dhe një tutor që e komandon, që i vë dhe kufit për gjithçka, se ku duhet vej të lejuarën, cila është e ndaluara, cila është, në këto rrethana e thotë më mirë s'po hy fare në martesë. Plus pastaj që kanë filluar të format e tjera alternative të martesës, të cilat të gjitha kanë kosto në plakjen e popullsisë. Dhe ne praktikisht kemi një rritje të popullsisë moshuar në shoqërinë shqiptare, ka vaj 13% janë pensionistë, 650.000 që duhet mbahen. Dhe plakja e popullsisë nuk është vetëm një fenomen demografik, po është kompleks, është social, është ekonomik. Shikoni, ka filluar na mungojnë fuqia punëtore, s'po kemi jo thjesht profesionist, po dhe fuqi bruto, fuqi punëtore bruto, sepse të rinj po ikin, sepse pjesa më e madhe atyre që ikin janë të rinj, po të përdor një term që janë në moshën e pjellorisë, të themi, që ata duhet i bëjnë fëmijët, se s'do t'i bëjnë fëmijët mosha ime, edhe më të moshuarit se unë. Profesor, duhet na shqetësoj nëse vazhdojmë të kemi lëvizje të tilla, ikje të tilla me këtë ritëm që kemi pasur deri tani, pra nga 3.2 shkojmë në 2.6, është shqetësuese? Shiko, unë kam lexuar ka nga njerë një hipertrofizim të rrezikeve që mund të vinë nga këto ndryshime demografike, qoftë nga largimet, qoftë nga plakja e popullsisë. Ka prognoza që thonë, për kështu, në vitin 2050 do jemi 1 milion banor. Unë nuk i besoj këtë gjëra, sepse nuk i besoj. Shiko, ka... Nuk është shumë larg. Jo, ja ku është erdhi, s'është fare e larg. Kemi 30 vjet që kanë ndryshuar sistemi. Megjithatë, nuk është pa pasoja. Nuk është pa pasoja plakja e popullsisë. Shikoni, tregu i punës ka filluar që tani vakuumet të mbushim me njerëz të ardhur nga vende të tjera. Apo jo? Sigurisht edhe ne jemi vend i hapur, jemi vend evropian, tregu i punës është i hapur, siç na vjen mirë ne kur djemt dhe vajzat tona ikin andej dhe integrohen në tregun e tyre të punës, ashtu do vinë dhe këtu. Por problemi është që ky është veprim mekanik, pra tek ne po e boshatisim në një farë mënyrë tregun e punës, apo edhe popullsinë në rrugë mekanike. Dhe prandaj them që ilaçet për këto veprime kërkojnë që të bëhen disa politika që demotivojnë largimin e njerëzve nga Shqipëria. Politika të cilat kërkojnë një strategji kombëtare. Dhe e kam shumë merak që ta them këtë gjë. Në qoftë se duam ta zgjidhim problemin, në qoftë se duam ta sfumojmë, ta zbutim, ta ashtu. Themi që ky është një fenomen global, që në fakt është. Atëherë do të thotë që na duhet një strategji. Çfarë do të thotë? Kujt unë po them, masa që u mor pak përpara për bonusin e bebeve ishte një gjë shumë e mirë, 400.000, 800.000, 1.200.000 vjetra, nuk është pak. është një mas nxitse. Në qoftë se do shtojmë ca favore të tjera për gruan pas lindjen, që mund të ketë me lejen e lindjes, me ca bonuse të tjera, me përfitime shëndetësore, mjekësore për fëmijën, në qoftë se do afrojmë gjëra të tjera, ne mund të ndikojmë pozitivisht në rivitalizimin e popullsisë shqiptare, në shtimin e numrit të popullsisë. Shikoni sikur ka indicie, sikur ka gjasa për ta lexuar qartë fenomene dhe për të pasur iniciativa dhe nisma konkrete për ta minimizuar fenomenin, sepse për ta zhdukur është e pamundur asa mua më vjen mirë që këto vitet e fundit, sidomos këto 2 vjetet e fundit, edhe qeveria shqiptare, edhe shoqëria shqiptare më duket e ka kthyer optikën drejt këtij fenomeni dhe më duket që ka në këtë rast edhe një lloj patriotizmi, që sigurisht jo patriotizm socialist që bëni sa më shumë fëmijë se do atë dhe ushtar dhe do punëtor, por kam përshtypjen që e bashkuar me reformat e qeverisë dhe me natyrisht edhe me një lloj ndjenje të patriotizmit që këtu është vendi jonë, këtu do jetojmë dhe në fundit edhe fëmijët, një pjesë e fëmijëve tanë do rriten, çfarëdo që të ndodhi, sepse edhe ata që kanë ikur, të garantoj, i kanë lidhje dhe fije të forta me Shqipërinë. Tu kanë shtëpit, tu kanë pronat, tu kanë tokat, tu kanë njerëzit gjakun e tyre. Pra në një farë mënyrë ajo ura interkalare midis emigracionit dhe adheut tu nuk është ndërprerë plotësisht, sepse është e vërtet që kohët e fundit kanë filluar edhe të kthehen. Domethënë ka dhe nga ata që kthehen në Shqipëri, apo jo. Jo vetëm për shkaqe të rrisjeve që kanë pësuar, siç ishte ardhja pas krizës në Greqi e mira shqiptarëve emigrantë të Greqisë që u rikthyen këtu dhe ju futën bizneseve në bujqësi, në tregti, në lloje të ndryshme, apo jo, dhe u integruan një pjesë të tyre, natyrisht brenda kushteve të krizës. Po kështu ka dhe të tjerë intelektual që vinë, kthehen. Pra, ky proces i hyrjes, është qytetërim likuid i rrëshqitshëm, i lëvizshëm, i ndryshueshëm dhe i pastabilizueshëm. Kështu që dyja janë. Dhe në fund fare një pyetje personale, nëse do të ishit 20-30 vjeç, do të kishit zgjedhur Shqipërinë sot në 2019 për të jetuar?
Ka raste kur e ka menduar që mund të kisha ikur. Çfarë do të kisha bërë, po, nëse... Ka raste kur e ka menduar që të jemi sinqert, domethënë, ajo që më ka mbajtur ka qenë gruaja ime në atë kohë që tha jo, nuk do ikim se këtu fëmijët i kishim të vegjël. Ne në përgjithësi kemi punuar të dy dhe relativisht kemi qenë dhe të suksesshëm në punën tona. Kështu që e menduam që edhe këtu ne do ta kishim të ardhmen të siguruar. Ajo që më hidhëron dhe që duhet ta them prap hapur është që teorikisht nga gjitha gjërat që kam lexuar unë, tranzicioni e dje që do zgjaste 5 deri në 10 vjet që duhet mbylleshin reformat politike, ekonomike, vendosja e sistemit të meritës, e vlerave etj. Për fat të keq, po mbushen 30 vjet dhe akoma kemi probleme për ta bërë të gjë. Dhe në qoftë se këto reforma do të ishin bërë apo do të bëhen me një ritëm më të shpejt, unë ju garantoj që vlera e AD-ut ton do të rritet. Dhe njerëzit do të jenë më të motivuar për të qëndruar këtu se do ta kuptojnë që këtu fiton më i suksesshmi, më i dituri, më i afti, më i ndershmi etj. Nëse nuk i bëjmë këto gjëra, nëse do vazhdojmë me një rrugë të mbrapsht, atëherë do të thotë që njerëzit përsëri do vazhdojnë të mbajnë syt nga deti. Sepse për hir të vërtetës jemi të bekuar nga Zoti, kemi një natyrë fantastike dhe një klim fantastik. Absolutisht. Ishte shumë kënaqësi profesor që ishte Shumë faleminderit për ftesën. Uroj një ditë sa më të mbar.